Me bendis droni në këto momente. Bendis? Përshëndetja Aida, jemi pozicionuar mëngjesin e sotëm në pikën e kalimit kufitar të Muriqanit, ku siç mund shihet edhe nga pamjet pas meje, qarkullimi është thuajse minimal. Për momentin siç mund shihet pra edhe në pikat e kalimit, në ndalesat që bëhet edhe kontrolli i të gjithë kalimtarëve, nuk ka asnjë automjet dhe që duket se sa i përket kësaj pjese pra paktën të paktën ditën e sotme nuk kemi pasur qarkullim të shtuar ose fluks të rënduar, por në informacione që unë kam, në pësaj përket pikave të kontrolit që bëhet pikërisht në këtë doganë, po punohet me kapacitet të plot dhe me procedurat të përshpejtuar në mënyrë që të mos krijohen edhe rrallë të gjatë të automjeteve. Ndërkohë, sa i përket edhe hyrje daljeve të gjatë të këtyre tre ditëve të fundit, në informacione që ne kemi arritur të marim, bëhet fjalë se kemi pasur 23.665 shtetas që kanë hyrë në territorin shqiptar dhe 13.879 shtetas kanë dalur pra në harkun kohor të 3 ditëve. Ndërkohë, në 24 orët e fundit kemi 16.090 shtetas që kanë hyrë në territorin shqiptar dhe 4.325 kanë dalur nga vendi ynë. Sa i përket automjeteve, bëhet fjalë që kemi të bëjmë me 4.750 hyrje, pra 4.750 automjete kanë hyrë në vendin tonë dhe 1.664 automjete kanë dalur nga territori shqiptar. Ndërkohë, përveç kësaj, që nuk di se çfarë ka ndodhur në raport me një vit më parë, nëse bëjmë një krahasim të shifrave, duket se nuk di të them sa kanë qenë shifrat një vit më parë dhe çfarë ka ndodhur gjatë këtij viti, po shoh pas krave të tu që nuk është se ka një le të themi fluks apo avari apo problematika. Ajo që spikat më shumë është fakti që tani ne zgjedhim që të shkojmë edhe në Greqi. Ndoshta është pra edhe për të festuar në kuadër të turizmit, por edhe shkojnë tek fëmijët në fund ditës dhe shohin, kalojnë ndryshe, jo vetëm kthimet masive që bëhen në festat e fund vitit. Tani, po Bendis. Në fakt, në krahasim me një vit më parë, qarkullimi ka qenë goxha më i lartë vitin që shkoi se sa të paktën këtë vit, por që duket se tashmë edhe qytetarët, jo vetëm Shkodran, pasi nuk e përdorin vetëm veriu, le të themi, këtë pikë kufitare të kalimit, por edhe nga qytetet e tjera, duket se siç e the edhe ti nga studia, ndoshta po preferojnë më shumë të shfrytëzojnë Greqinë tashmë, pasi malin e zi, flasim kryesisht për veriun, duke qenë se e kemi dhe jo shumë larg, e shfrytëzojnë edhe në ditë të zakonshme, jo vetëm thjesht në ditë festash, dhe besoj që kjo ndoshta nuk ka qenë ndonjë nga ato le të themi preferencat e tyre për të kaluar edhe festën e Krishtlindjes. Ndërkohë, ndalemi pak tek atmosfera festive. Tani çfarë ndodh? A lëm pas pikën kufitare? Shumë mirë që kemi lajme të mira dhe që s'ka persona të cilët janë në radhë, sot s'ka as logjik, edhe nëse kanë ardhur, ata kanë ardhur datë 23, 24 maksimumi, sot jemi me 25, por nuk ka qenë edhe çudi e madhe se edhe me 25 ka patur fluks. Po sot jemi në këto kushte. Tani, dalim pak tek mënyra se si festohet. Si është zgjuar Shkodra sot, të mbrëm, gjatë natës, më trego pak Bendis. Sot të Shkodra është zgjuar shumë e bukur, siç mund shihet edhe me diell, përveç se me njerëz të buzëqeshur që janë përfshirë në shpirtin e festës së Krishtlindjes, natyrisht nuk kanë munguar urimet ndërmjet njëri tjetrit. Mbrëmjen e kaluar është mbajtur edhe mesha e shenjtë që mbahet çdo vit për festën e Krishtlindjes. Besimtar të shumtë kanë qenë prezent në këtë meshë ku kanë ndjekur meshën dhe më pas kanë shijuar edhe bukurinë e qytetit të Shkodrës, pasi siç mund të është trajtuar edhe më përpara në transmetimet tona, Shkodra këtë vit është bërë shumë e bukur me zbukurimet e qytetit, me aktivitetet që po zhvillohen dhe që duket se të gjithë qytetarët shkodranë tashmë nuk rrinë të mbyllin në shtëpi për shkak të temperaturave, por pavarësisht se bën ftohtë, ato shfrytëzojnë këtë kohë festash për të kaluar jashtë, për të argëtuar me miq, familjarët dhe që mund të them se është një atmosferë shumë e bukur. Jo vetëm thjesht sot që është dita e Krishtlindjes, por edhe në ditët më përpara. Duket se Shkodra është përfshirë tërësisht në shpirtin e festave të fund vitit dhe që ndryshe nga vitet e tjera ka një atmosferë shumë të këndshme. Dhe siç dihet, pra është pritur nga qindra besimtar, nuk e di u cilësuar si rrallë herë, ndoshta do të jetë
tipike flas këtu pra katedralen e Shkodrës, mesazhet që janë dhënë. Ne do të ndjekim sigurisht, po besoj edhe këtu ka patur një, le themi, moment ndryshe, nuk e di çfarë ka bërë ndryshe nga vitet e mëparshme, interesi besimtarve, kthimi në mesha. Patjetër, në fakt mbrëmjen e kaluar, pra ka pasur një numër shumë të madh të besimtarëve që kanë qenë prezent në meshën që është mbajtur në katedralen Shën Shtjefni në Shkodër, dhe që duhet të theksojmë edhe këtë pjesën tjetër që përveç se besimtarëve që kanë qenë prezent brenda në kishë për shkak të numrit të lartë, disa prej tyre kanë qëndruar edhe jashtë, por kjo u ka mjaftuar që të jenë aty, ta dëgjojnë edhe për jashtë meshën, pasi për ta siç duket normalisht ka qenë e rëndësishme edhe prezenca e tyre për ta ndjekur këtë meshë, pasi për shumë besimtarë kjo është një ritual shumë i rëndësishëm për ta dhe që në asnjë mënyrë nuk duhet që ato ta humbin këtë pjesë dhe që kanë preferuar edhe të rrinë jashtë, pavarësisht se nuk ka pasur, pra, nëse nuk kanë pasur mundësi për të qenë brenda në kishë, atyre u ka mjaftuar të jenë prezente dhe ta dëgjojnë edhe për jashtë meshën, pasi mesazhet normalisht janë përcjellë për të gjithë. Dhe ne në fakt do ta ndjekim së bashku një pjesë asaj se çfarë mesazhi është dhënë. Unë duket uruar gëzuar. Faleminderit Bendis për gjithë sa ndave me ne.